Akuzave të Lulzim Bashës dhe Gazmend Bardhit se Sali Berisha nuk I ka firmat për thirrjen e kuvendit kombëtar zgjolli ti përgjigjej kryetari I Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Edi Paloka. Ai sfidoi përpara mediave duke çelur kutitë e duke treguar 4200 formularet e dorëzuar nga delegatët. Paloka u shpreh se verifikimi I firmave të tyre do të bëhet ditën që do të mbledhet kuvendi. Pari edhe një herë rikonfirmoi që janë 4200 të dorëzuar atë ditë që ju ishit dëshmitar. Janë formular të plotësuar nga delegatët dhe gjithë ta që kanë firmosur, nuk janë antar të thjesht Partisë Demokratike, se kam dëgjuar dhe këtë debat. Janë të gjithë delegat të kuvendit si që përcakton statuti. Formularët I kanë të gjitha të dhënat e delegatëve dhe për këtë nuk ka asnjë dyshim. Këtu janë me të gjitha të dhënat, emër mbi emër dhe emër babës, kanë numrin e kartës identitetit dhe funksionin që mbulojnë në parti që I bën praktikisht delegat kuvendit. Por nëse Lulzim Basha nuk e një këtë kuvend, çfarë do të ndodhë me komisionin? Se u aludua dhe që si janë fare, për që janë këtu formular 4200. Pastaj a janë, dikush mund thotë që janë falsifikuar, dikush që janë marrë me zor, apo ku dijon, po dëgjoj lloj gjëra, këto nuk I verifikoj unë, dhe si verifikoni dot as ju, to verifikohen ditën e kuvendit, se nuk kemi më 1/4, po me këtë numër kemi shumicën e kuvendit Partisë Demokratike. Ne jemi në krizë, duam apo s'duam, ta prandojmë ose jo. Kërkojmë dhe këtë krizë kërkojmë ta zgjidhim nëpërmjet kuvendit. Kjo futja, a duhet lajmëruar data gjysore para apo gjysore mbrapa, këto pastaj janë gjëra që vetëm Partisë Demokratike nuk I ble. Firmëtarët dhe përfaqësuesit e tyre për arsyet e tyre që I shpjeguan edhe publikisht, por që po ja them unë mund të ketë edhe më shumë sa aq arsye, se për fat keq Partia Demokratike ka humbur besimin tek njëri tjetri, dhe kjo mund të jetë një arsye tjetër. Menduan që për aktin që ata thashë shprehen vetë, ti depozitojnë këtu. Dhe kushdo, se kjo është shumë e rëndësishme, kushdo funksionar I Partisë Demokratike, si që erdhët ju, ju e bëti që I kërmuj, po mund vi gjithë se cili, tek e tek, me kohën e dur, me gjitha pësirën e dur, ti marri me rall, ti verifikoj. Një ditë më parë, kërë demokrati Lulzim Basha tha se Sali Berisha po luan blofin dhe se Partia Demokratike nuk do të merret me hallet personalit të ti, pasi betejën e ka me Edi Ramën për të rrëzuar këtë regjim dhe për t'i kthyer qytetarve, votën e vjedhur dhe shpresën e vrarë. Bështecit e Berishës ju kundër përgjigjen duke dorëzuar edhe 150 firma të tjera delegatësh dhe që si pasyre, deri në mbledhjen e kuvendit kombëtar me 11 dhjetor, do të shkojnë në 5000 firma. Partia Demokratike pa frikë mund të thuhet se ka hyrë në krizën më të thellë që prej ekzistencës së saj dhe se dhjetori do të jetë muaj që me shumë gjasa do të qartësoj fatin e kësaj force politike.